Jemi me hapësirën në lehtësimin më të dashur Klevi, aty ku promovojmë, flasim për talente, për njerëz të suksesshëm, por edhe argëtues mbi të gjitha. Sot kemi Lorina Haxhiajin, një nga 10 parashutistet më të mira në Europë, shpallur disa vite më parë, nuk e dim nëse do ta ndjeki ende këtë trend, por ne kemi atë në një komunikim të drejtë për drejtë. Lorina dashur, mirëmëngjes, mirë se vjen në panorama e mëngjesit. Mirëmëngjes Lorina. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirëmbrëma këtë nga ana ime. Këtë nga ana juaj. Për momentin ju ku ndodheni? Ne kemi lënë pa gjumë Lorinën, ëh? Imagjino. Jo, nuk është pa gjumë, sa nuk është dash vonë. Jo, është thjesht ora 11 e natës. 11 e natës. Në rregull. Un jam në Washington State, që është komplet në perëndim. Po, krau tjetër. Okay. Mm-hmm. Lorina, ne këtë rubrikë kemi pikërisht për të promovuar njerëz të cilët kanë arritur dhe kanë bërë gjëra shumë suksesshme në jetën e tyre. Si e ndier kur je shpallur një nga 10 vajzat më të guximshme, ata quajmë kështu, sa hedhja me parashut do pa guxim. Do flasim edhe për të gjitha mënyrat se si e ke menaxhuar. Po, përveç guximshme, por më të mirët në atë që bën, në guximin e saj, në 10 më të mira në Europë në guximin e saj. E vërtet është. Mua nuk më duket ashtu. Nuk më duket sikur është bërë ndonjë arritje shumë e madhe, pa çka që ka pasur gjatë Japonit, po unë do pretendoja se normalisht ideja është që të arrish lart e më lart. Tre vendet e para normalisht me medalje janë shumë më të rëndësishme se top 10 ose 10 që janë më mirë. Megjithatë, patjetër, stërvitja është shumë e rëndësishme, patjetër, trajnimet që kam marrë në Shqipëri patjetër kanë qenë zakonisht shumë të rëndësishme. Edhe përkushtimi dhe mënyra se si familja ime më ka trajtuar në këtë sport, si më ka mbështetur, ka qenë jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, sepse normalisht pa një mbështetje kaq të madhe nuk do arrije asgjë kundi. Nuk do arrije të shkoje në stërvitje, nuk do arrije të shkoje të fluturoje, nuk do arrije të shkoje të bëje asnjë gjë tjetër, kështu që kjo ka qenë një siç themi në një fshat i madh që më ka ndihmuar në këto arritje. Lorina, si nisi gjithçka, domthon pasioni jot për fluturimin, për parashutizmin? Ishe në dajt një ditë bukur edhe papritur re me një leck me një gjë që u mbajte, si nis ky pasion? Ju lutem, do bëj një korrigjim të vogël, edhe me këtë rast përshëndes profesorin tim Alket Islamin. Përshëndesim edhe ne. Ne nuk hidhemi, ne ve fluturojmë. Më fal. Okay. Kjo ka qenë fjalia, jo, është pak në formë shakaje, domethënë sepse kjo ka qenë ndër fjalitë e para, domethënë që profesor Alketi më ka thënë mua kur kam qenë në fillim fare. Të lutem vajz, ne nuk hidhemi, ne fluturojmë. I them fal siç thash unë tani? Kjo ka qenë një moment shumë interesant, me të thënë drejtën, dhe për këtë unë falenderoj bashortin tim. Ka qenë një periudhë ku unë do të shkoja vizitoja vllajin tim në Gjenevë me motrën dhe me mamin, dhe kur kthehem, bashorti im na kishte regjistruar në kursin e parashutës, edhe mua dhe vetë në vetë. Duke takuar Alketin. Dhe unë, duke qenë një person, domethënë që nuk i them jo asnjëherë sfidave, sidomos sfidave fizike. Dhe thash, po, pa tjetër, do e fillojmë. Edhe kështu ka filluar ai sport, dhe pastaj ka kaluar në dashurin time më të madhe, në terapin time personale. Pse e quan terapi, Lorina? Çfarë ndjesie të krijon fluturimi? E quaj terapi sepse kushdo tenton që të gjej atë momentin e vet personal për të rikarikuar, veten, për të rikarikuar trupin, për të rikarikuar emocionet, për të zhbrazur veten tënde. Dhe unë mendoj, domethënë që është shumë e rëndësishme dhe fakti që unë sa herë që shkoj fluturoj, gjithmonë e kam mendjen vetëm te fluturimi, sepse nëse unë do shkoj dhe do jem e mbushur me gjithë gjëra që ndodhin gjatë jetës time, se normalisht si çdo njeri kemi çdo gjë në jetë që na ndodh, mira dhe të këqija dhe etj. Dhe por në momentin që unë shkoj fluturoj, nëse unë nuk e kam vëmendjen 100% tek fluturimi, tek kushtet klimatike, te vela, te era, te relievi, te malet, te pemët, te zojt, i bie që unë nuk do ta shijoj, sepse i bie që unë do zbres më njëherë, do jetë një fluturim vetëm 3 minuta dhe unë nuk e dua këtë, patjetër, asnjë pilot nuk e do këtë. Ne duam trim fluturim sa më gjatë, ne duam ta shijojmë sa më shumë. Dhe mënyra e vetme, sepse unë siç po flas me ju tani, vetëm duart janë lart, ky pozicionin që fluturoj unë, pak më e shtrirë. Kështu që nuk është se kam ndonjë veprim fizik me trupin tim, çdo që bëhet në mendje është sport shumë mendor, domethënë. Duhet ta shikosh
kushtet klimatike, ta ndjesh erën, të shikosh pse lvizi, pse u tund këtu, pse këtu era e ndjen te bari, pse po ky zogu këtu që po fluturon, pse po rria i lart aty, pse nuk i rreh krahët. Të bësh njësh me natyrën. Diçka. Është gjëja më e bukur në botë. Bëhesh njësh me natyrën, bëhesh njësh me kafshët, respekton shumë kushtet klimatike dhe kjo është arsyeja më e madhe pse për mua kjo është një terapi personale. Lorina, sa kohë tu desh ty që të mësoje sportin e parashutizmit dhe të bëheshe një ndër 10 parashutistet më të mira në Europë? Atëherë, duke qenë si gocë, kemi qenë një grup, mendoj se kemi qenë aty dhe 10 veta, po Algeti ka pasur gjithmonë atë merakun e gocave, e ke përsëri duhet kemi kujdes, sepse gocat janë gjithmonë më të rrequra, kështu që... Okej, më falë, Seth. Jo, është gjithë ideja, ka qenë thjesht perceptim, dhe pastaj me kalimin e kohës, Algeti e kuptoj, do më thënë që unë kalem më shumë nga qunat, dhe nga gocat, përsa i përket energjisë e tjere tjere, kështë që ka qenë një filim interesant, kur unë duhet të luftoja pak me qunat, që të isha në të njëti nivel, por... E si a dole, Lorina? Si e dole? Me përpjekje, duke unë me përpjekje. Në mes të qunave, që pse ju ta bëni, pse mos ta bëje dhe unë, pse qa kaj, ke përësysh, normalisht në form loje, pjesa më e madhe ka qenë kompletisht në form loje, po që deri diku ka qenë një loj shtysë ndaj vetës time, dhe më thëmë për të t'i kaluar limitet që mund të egzistonin, pa dashje, tjesht duke qenë drejt faktit që jam një femër, kupton? Po sa kohë të desh konkretisht? Për të filluar fluturimim apo për të mësuar? Për të shkuar nga nisja e fluturimit deri tek renditja jote në 10-shën më të mirë të parashutistave. Renditja ime ka qenë në 10, në vitin 2022. Vitin 2022 ka qenë viti im i tret i fluturimit. E, po shihemi bashk pas 3 vitesh. Unë do regjistrojmë dani dhe shihemi bashk pas 3 vitesh. Do regjistrojmë vërtet, Stikolet? Jo, ti mund të mësosh më shpejt. Ti mund të mësosh shumë shpejt. Mund të jesh ka... Jo, më thëmë të të konkuroj, pak shu. Pa tjetër, të doja të doja që arëm në atika shqiptare dhe sidomos... ekipi kombëtar ka disa talente, dhe më thënë që unë sot e kësaj dite nuk arrit të kuptoj se si ka mundësi që janë kaq mirë. Shqipëria rënditet në 10 vendet më të mira në botë përsa i përket pilotëve. Mos më ndërson e Shqipërinë se jemi shumë të mirë si pilotë. Absolutisht jo, ne pra nga i kemi kombëtarë që zbulojnë talente kaq të mira. Absolutisht jo, nuk kemi as dhe më të voglin dëshim që jeni shumë të mirë. Unë do doja të dija bashkëshorti si unë ndjej që të futin në këtë kurs, u futët dë dy njëkosisht, dhe ti e cët disa hapa më përpara? Jo, ne jemi pëthuaj se bashk, por duke qenë se bashkëshorti im nuk është shqiptar, dhe pjesa e ekipit kombëtar është pak më e vështirë, ai tashmë është bërë shqiptar, është nuk ka më nacionalitet tjetër, është shqiptar, por gjatë kohës që ne kemi jetuar në Shqipëri, nuk ka pasur në shtetin shqiptare, kështu që nuk ka qenë shumë lehtë për të hyrë në ekip kombëtar. Më kupton? Kjo është arsyeja pse bashkëshorti im nuk është pjesë e ekipit kombëtar, por që mendoj unë, sipas mendimit tim, jemi pothuajse në të njëjtin nivel. Lorina, cili është fluturimi më i bukur që ti ke bërë, që ti e mban mend, që ke marrë përjetimet më të mira ndoshta, ndjesitë më të bukura, më të këndshme? Janë aq shumë, sa që unë tani më vjen gjynaqe të përmend një dhe mos përmend një tjetër, por thjesht unë do veçoj vetëm një nga fluturimet që është më i veçantë që e kam bërë vetëm një herë në jetën time për momentin. Ka qenë një fluturim që kemi qenë në palas, dhe ne kemi fluturuar natën, ku ka qenë kushtet të caktuara klimatike, me hënë të plotë, dhe me elektrikun e telefonit që e vinim këtu, thjesht që të na dukej vela lartë. Ka qenë një eksperiencë fantastike, sepse shqisa e të parit në fluturim është shumë e rëndësishme. Është një ndër shqisat më kryesore, dhe më thënë, që egzistojnë në fluturim. Dhe ishte shumë e limituar në ato momente kur ishte natë, dhe ishte jashtëzakonisht shumë interesante që të drejtoje veten tënde me atë që mbaje mend, sepse për të parë nuk shihshe dot gjë. Po më i keqi që ke thënë vetes çmu desh mua e pse e bëra këtë e o ose që mund të fiksuar pak. Po pra, më i keqi për këtë po thënë. Shiko, t'ju them të drejtën, duke pasur parasysh dhe mënyrën se si na ka mësuar Algeti dhe sa vash na ka mësuar që ti marrim hapat, t'jem 100% e sinqert me ju dhe faleminderit Zot, unë nuk kam pasur asnjë fluturim deri më sot që të them që pse jam këtu ose si ndodha në këtë situatë. Domethënë neve kemi qenë ndoshta
gjithmonë, domethënë, studentat e alketit mund kanë qenë më të avashtit, po që e ke parasysh kur themi që më mirë ka ta avasht, dhe të sigurt. Do të falenderoj si alketin, si gjithë skuadrat, si kushdo që ka qenë përreth nesh, sepse unë fatmirësisht bashkë me bashortin nuk kemi pasur asnjë rast dhe uroj dhe shpresoj mos kemi asnjë rast. Dhe kur mos paçi. Të vështirë. Absolutisht. Ne do donim të dinim edhe në momentin kur ju përzgjodhët si një ndër 10 më të mirat në Europë, çfarë itinerari ndoqët, ku e bët konkursin, si u zhvillua, a patët fluturime në moment, apo nga eksperiencat që keni pasur më pas përfunduat duke u përzgjedhur si një ndër më të mirat? Po, janë garat që bëhen kombëtare dhe ndërkombëtare në kategorinë e precizionit. Pak a shumë që tjetë pak e qartë se si është kategoria precizionit, është pak a shumë si tabela e shitjes që duhet të... Zbresësht në qëndër. Ku është shënjuar? Form fix. Nuk është horizontalisht, është vertikalisht. Ne duhet vim dhe duhet zbresim në një pik aq të vogël që është 16 cm dhe deri te zeroja. Do më thënë, imaginoni ku duhet zbresim ne nga një lartësi, sa është lartësia, në një tabel kaq, është touch screen ajo që ne e prekim me këmë. Dhe... garat ndërkombëtare zakonisht bëhen pak a shumë si garat e futbollit që hidhen shortet dhe vendoset cili shtet e fiton. Këtë rast garat europiane, këtë radhë domethënë gara europiane ishte në Rumani. Dhe ne ishim që morëm pjesë në Rumani. Normalisht bëhen garat kombëtare në Shqipëri që shikohen kush janë më të mirët që marrin pjesë për ekipin kombëtar, pilotët më të mirë të ekipit kombëtar. Dhe pastaj ekipi kombëtar i përzgjedhur nga garat kombëtare normalisht niset për garë në këtë rast që ishte Rumania, garën europiane. Dhe ne ikëm si shteti i Shqipërisë patjetër dhe bëhen tre nën kategori, kategoria e përgjithshme, kategoria e skuadrës dhe kategoria e femrave. Gara bëhet aty, këtë radhë ishte 10 ditë që bëhet gara, normalisht, dhe marrin pjesë gjithë pilotët, këtë radhë ishte 10 ditë në ajër, juve. Po dhe jo, normalisht ideja është që ka një limit minimal dhe një limit maksimal të raundeve që organizohen të një gare, dhe normalisht vendoset një limit prej 10 ditësh, sepse kur bëhet fjalë për kushtet klimatike, ndonjëherë mund bjerë shi, ndonjëherë era është më e fortë se ç'duhet, sepse normalisht edhe era ka limitet e veta maksimale, ku mbas një limiti të caktuar nuk lejohet fluturosh. Kështu që organizatorët në përgjithësi marrin parasysh gjitha këto element për ta bërë garën sa më të bukur, sa më të qartë dhe sa më të plot, vendosin 10 ditë që të sigurohen që gara mbaron me sukses. Për të pyetur, në Shtetet Bashkuara të Amerikës ke fluturuar? Pa tjetër. Në Washington, a ka në i vënd nga ku mund të fluturosh, jo të hidhesh? Apo... Po, Washingtoni ka jashtëzakonisht shumë vënde, pëthuaj se çdo qytet ka nga një pik fluturime, dhe çuditërisht gjëja më interesante që ndodh në Washington që pilotët çdo ditë fillojnë edhe zbulojnë vende të reja për të fluturuar. Thjesht mënyra se si organizohen këtu këto spotet e fluturimit është pak më e komplikuar. Duhet të kalojnë disa etapa të caktuara, por që për momentin un kam fluturuar në 6 vende këtu në Washington të ndryshme. Si e shohin ata atje eksperiencën tënde dhe gjithë zhvillimin që ti ke pasur? Edhe tani ke kaluar në nivel shumë profesional. Ndoshta është më normale për gratë, ndoshta në Amerikë për të fluturuar, apo jo? Si qëndron si raport? Po, është më normale, ka më shumë goca dhe vajza këtu që fluturojnë, por që precizioni, me të drejtën, është një lloj gare që është shumë e zhvilluar në Europë. Dhe unë po mundohem që t'ja u shpjegoj pjesën e precizionit, po mundohem ta fus këtu në Amerikë të pjesë garat e precizionit, ta shikoj se si mund funksionojnë, se si mund të ecin. Për momentin ende nuk kam realizuar asnjë gjë. Por që është se kanë goxha interes, domethënë dy klubet që unë marr pjesë këtu në Washington, që janë klubet e parashutës, shoh që kanë njerëz zakonisht shumë interes kundrejt precizionit si një lloj gare. Çfarë të pret, Lorina, çfarë të pret në të ardhmen, cilat janë planifikimet të tua për këtë profesion? Në të shkuptim, që çfarë të shirojnë... Në kuptimin e arritjeve të tjera që mund të marrësh. Çfarë objektive shkenë, do shta më fush në parashutizme? Pa tjetër, objektivi kryesor është pjesëmarrja me titull në kampionatin botëror që ndodhet këtë vit, që do organizohet këtë vit, më duket se do jetë në Bulgari këtë radhë.
patjetër me ekipin kombëtar. Po, kjo është, domethënë për momentin, ajo që unë dëshiroj është që të marr një titull shumë më të mirë se sa titulli i Europianit në top 10. Dua ose në top 5 ose në top 3. Ne ta urojmë Lorina dhe nuk e di pse un kam një përshtypje që do ta fitosh me këtë dëshirë të madhe që ke për këtë profesion. Por mos i beso asnjëherë përshtypjeve të Megit, Lorina. Absolutisht nuk të mund të gabohen. Klevi, ti si parashikon për Lorinën? Nuk e di, në fakt, por më duket, domethënë vlerësoj shumë faktin edhe energjinë që ka Lorina dhe faktin që ka në krahasim me burrin, u regjistruan të dy në të njëjtën periudhë. I mbeti mendja atë klipit. Burri të huaj, Lorina ja mori. Jo, po dëgjoj, ju duhet keni parasysh dhe një gjë, domethënë se njëri nga ne të dy, domethënë duhet të ketë një lloj pune që ne të ham. E keni parasysh? Dhe kush e bën atë punën? Po u mor vesh tani. Lorina, ti në profesion merresh me marketing, në mos gaboj? Po. Unë jam në marketing, po. Për momentin jam në një punë part-time, sepse i kam mundësi për momentin, faleminderit Zotit, që jam në një punë part-time, jo full-time. Në mënyrë Lorina. Në mënyrë që po sepse në qëfë se vendos që unë të ndjek dhe karjerën e marketingut që e kam pjesë të shpirtit tim pa tjetër dhe karjerën e parashutizmit që ndoj njeri të i kalon çdo lloj dëshire timen pa tjetër që një lloj balance në jetën time dhe për momentin duke pasur parasysh se kemi edhe një vajzë 6-vjeçare që ka shumë nevojra dhe vëmendje, kështu që mendoj që për momentin janë tre pilarat më të rëndësishëm që po mundohem t'i mbaj në këtë formë. Ej, qartë. Lorina, ne të falenderojmë shumë për këtë energji pozitive që na përçove edhe pse virtualisht. Të urojmë një ditë të mbarë dhe fluturime të mbara dhe gjithë të mirat që ti dëshiron, ha, si për vitrin, për aktorimin. Shumë sinqerisht. Lorina, shumë faleminderit të dashur, të përshëndesim nga Shqipëria. Faleminderit. Ju përshëndes. Natën këtë nga ana ime. Natën. Ndërsa ne do të vazhdojmë me ditën, ora shënon 8:13 minuta, do të shkojmë në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare për të rikthyer vetëm pas pak në studio me të tjera diskutime. Jemi në fokus shëndetin, duke qenë që është e hënë, kemi shumë çështje për të trajtuar mëngjesin e sotëm.